Ne i shpallim luftë. Ai ka shpallë luftë shqiptarëve. Ne i shpallim luftë armikut shqiptarëve. Ke prek votën ti mor. Bastard. Harrove ti se daja yt dhe baba yt për votën donin ta fusnin tanket. Të rikujtoj këtu Edi Rama, 20 shkurtin, kur me autoblind përfundove në bunkeret e Enver Hoxhës. Edhe bunker s'do gjesh më. Ndaj miq, le ta shërbejë kjo, ky takim madhështor proteste për një betim, betimi i njerëzve të lirë, betimi i burrave, grave guximtarë, i djemve dhe vajzave guximtarë, Të bashkohemi sa më shumë dhe në emër tuaj ftoj të gjitha forcat politike opozitare, ftoj çdo opozitar, ftoj çdo guximtar të bashkohet në këtë betejë. Në këtë betejë vendimtare për fatin e këtij kombi që po shuhet, që po shkretohet, për fatin e këtij vendi të bekuar, nga i cili po largohen bijtë dhe bijat e saj se nuk i besojnë më, pavarësisht se ka pasuritë më përrallore. Për familjen shqiptare, të cilën duan me çdo kusht ta do ta shkatërrojnë, ta shkonfigurojnë.